A i cili e djek dikën familje, a i cili prejk në djek dikën familje, pasha Allah i ki gjuna, e në gjeze o në në gjinë si jame, ki prejk në djek, ka më të këfi në djek, ose në rrugë, ose në rrugë, ose në mlakë, ose në motë. Daj, daj, daj. Se e thonë një të të shirë, të dërruba që më, në vitin 2010, a mësoj Allah së më në dalë e në pranë në vetëne. Kishtë e këzimi malë për mu, të dërvesa pa ka fitu markë me ndi njerë e rabisës. Edhe normal nga që vëshë profesor, mi përsjet ka përklojtën, me lezu gazeta edhe me një në shumë sa qusë. Edhe njerë për ditëve, e pru njërë për shokve një gazet, edhe duke i lezu pak e mishë në veshë, pak se mishë në veshë që të ka përklezu. E lezu një gjore shumë të dhimshme, gjore e cilë e përpuzet me këtë regu, shpërlimi si pas të të vepës. Qa ishte një gjore? Të ndërruar që mua të regu një njëri, që një jetonë në Egjipte, pare e mërë anonim, thot, o, ju të rinë, keni kujdes, mos prek një ndërë dikon, se pasha Allah i për të kretje kjo prekje familje. Doj, doj, doj. Të regu një gjore, thot, u dashkohet një vajzë, mirë po nuk e kisha shëllimin në morë për gru. Thot, për fatë e keq, të ke pasë të kontakte me vajzën, thot, ajo më bejt i shlatëzan, edhe po më jem, po më thot, thot, s'kem qore, a i ka thot, ba, po s'tem, sot, ka ndodhë, t'i shka që, ka ndodhë e t'apritu, shka është du, thot, u kontrolloha, të të mjekë, po dhe më thot, që ki shenjë e shtasanis, s'kom qore, a i ka thot, familje. Kjo i gjallë, u këndi, thot, jo, s'po paki që, ku mi ka thot, dhe t'apritoje, që shma më përku, dhe të milion jashtë, thot, i vasë, ku pas me në të më shtje, po që, po e lakë i vojzën edhe nuk i rohë nësishë, po vjem vojtëvodhja se i vojzës dhe po i thotë, o djojë, ki hisë me motrën time, në kam me që të zonë motrës një qare po mërtu. Thotë edhe njerë me të shkja pasaj ne i qojë në zonë të gjithë. Edhe i rohë i vojtë dhe s'ka mund me shumë përzit. Edhe kjo mesire t'i djojë me ndëj që mori të fund me që kaqë. O, në logikën ati me mori fund, edhe ruha që mori. Që dojnë që vardërinja Allah o sotë i kamon, bjojtë rras bashkohor që këtë gjojnë i thotë, vazhdova jetë për tutje, thotë edhe motra i me thotë, më vjenë një duke qarë. Motra, thotë edhe u që një dhe qëka u po, ki pasan e një malë, thotë për i thonë motra që kam dove, thotë a i frarire dhe që ku më kesë me tofë, më lakë, thotë për fatë e keshë bojë në të zonë, dushën të një kima për të një. Loj, loj, loj. O këtë e para, a ma nuk më dalë me që kaqë. Më në kazu më allohu që ki më katër shumë i keqë, edhe ku të prek shnerë, kam të këtë fikë kam të kjo bojë në rrë. Edhe thot ki djallit thot fillua me qoj, edhe kuptova që është monela, është vendi ku preka dhe Allah më akthej. Thot edhe motra apërdoj dhe përdu mjetën. Thot njëri për dhe dhe nga të mësit një atëm në më martu. Thot edhe mërë në ekonomi e krej, ka dhe gëzova. Mirë po thosu më ka shumë mendja vjetë ku haru që ka mundësi në prej për në ndirë, në më akthej sot edhe në duke për sire. Thot edhe mërë në akuj thot, më martuva krej, e përgatit e nusëm për mundri, motra krej, që të avallë të tezër, thot mirë po, ku hyrë banat, në kurja thot i shkotë në keqarë. Thot po kam të edhe duke të nërë, i shkotë për bando, thot su shkoj me jetë, shka u po pëse më kanë. Thot edhe po i thonë, shka u po pëse më kanë, kjo është ditë maj lukë të për mua për ty. Thot që këtu është mirë po, thot shkotë është tërë, ka ndohë, ka njumën, edhe ja të rëmona më në rëtërës. Ki djarë i bjen në gujza dhe i qonë të thot, o, zot, balë se s'po më shkoj njëta, ke i zirë mu, mua të rakruja, ku të reku qëtu. Thot mirë po, i thash vetës, ku më prej këmë dhirë, mu po s'ka fi në shpirë, për vazhdoj njëtë në qëtu. Thot edhe në lasë, thot e një mojë shumë bukur. Thot që me po, a i poni t'i ka të mjetë 5 vjetë, thot kur i buni 6 vjetë, filloa me qumë qirëtë. Thot e veshën bukur, ishte e bukur, thot kur i bushi 8 vjetë, a ka të mund të kalatë në në shërtorë. Nuk jo nësikur nga baba ose nëna me qumë qirë në shkutë, por atje që në shërtorë. Edhe thot e qëmë dhe të shërtori i familjes të e shkohë, e pinte në shkohës, thot një ditë prej ditë dhe të po vjenë vajzat të tërti e qare, thot të kaj të sapë mund për tërtë, po e më shonë dyrëve dhe të në prositë në shkohë buë. Kur të ola, Allah i arrujtë, të më thonën, shërtori që e ka bëjtë dhe të vajzat e ka përdu në Allah i arrujtë. Që që të në rrë dhe që mërë, kjo me sire në kështë e jore. Pra të si Allah ka thotë ola, wala të për dhe përdu inna hu kane fa ishëtë në më matë të vësë e sëbile. Mos jo afroni zinat, imunitetit, nga sa